është sfiduese paksa, por që ne duhet të përqojmë një fillimisht një mesazh që duhet ta mbajmë në kontroll situatën, duhet ta mbajmë në kontroll sjelljen, duhet ta mbajmë në kontroll mendimin e sakt, veprimin e sakt, por gjithsesi duhet të kemi edhe parasysh të gjitha ato që janë marrë si vendime nga ana e qeverisë që të jemi të përmbajtur në veprime dhe të kemi kujdes që ta krijojmë distancë, që ta ruajmë paljen tjetër, që ta ruajmë vetveten, familjen e gjithë shoqërinë. Natyrisht që është sfiduese për shkak që puna jone të rren përveç që ballafaquohet me zyrtarë të ndryshëm që siç i përmendi edhe kujtesa, ka të bëjë që nga mjekët, nga zyrtarë të ndryshëm, por edhe ata qeveritarë e institucione të ndryshme, përveç asaj ne duhet të mendojmë edhe anën tjetër që të jemi shumë të saktë, madje shumë të saktë. Jo sot, jo kur, për shkak që sot media është një dritare kur të gjithë qytetarët me vendim nga institucionet duhet të qëndrojnë në shtëpi dhe dritarja e vetme, e informimit, e argëtimit, po edhe të gjërave të tjera, në varet nga preferenca e qytetarëve, është që të qëndrojnë para televizorit dhe të informohen. E ne jemi ajo ura lisë që e informojmë qytetarët. E ne duhet të jemi etik, e ne duhet të jemi të sakt, e ne duhet të jemi koherent me atë se çfarë po ndodh. E natyrisht ju e përmendët qysh në fillim që përveç që çdo ditë përmenden mjekët, infermierët, policët, e zjarfikësit e kështu me radhë, të gjithë po e bëjnë punën e tyre e shumë bravo ju qoftë. Por që nga njëherë, por më stëmë shumë shpesh, po arrohet që një pjesë shumë rëndësishme e kësaj shoqëria, po e kësaj pune që po bëhet këto ditë lufte me një armik të padukshëm, si që quajmë tashmë, si që është koronavirusi, janë gazetarët ata. Sepse pa gazetarët asë një rast apo asë një veprim institucioneve apo asë një lajmë nuk ishte me u përqu të qytetare se qëfar për ndodhë. Dhe ne zakonisht mos themi po lihemi pasdore në atë kuptimin që shumë institucione nuk e kanë parasysh këtë pjetë.